Brat, shpjegoja pak që... Qërë më rejti kështë, mos e shtafë shmoj. Beti, si ti kokë të tonë. Kështë mos o afra. Edhe mi palur, mi a që prit vërë dhe. O zemë në mëje. Gjulion, asa po dha një janë kimim, që nuk pranohet, Gjulion. Falim derit. Erdi i folim mbretit për disa gjona që i takojnë vetëm asajt. Vise ku morrën e mëre. Edhe Gjulion vje shumë keq, nuk pranohet ankesa jote. Pse? Sepse ti e ke deklaru për para këtu që i zoja shpis, ta kemi vonë na. Jo se kam deklaruar. Jo, dhe gjo pak. Edhe erë me një ankimim, me ndru rolin me Andin. Po. Unë jam i hapër, nuk puta mbaj, kështu që nuk pranohet. Pse nuk pranohet? Sepse... Ata porzit që me shkujt me morë respektin e femë, kështu që një të krynë kjo e lavendërin. Po, prute femë nave gjull, nuk mund t'i bojmë. Njërë, nuk mund t'i bojmë. E ndrojnë atë dëtyrët, masi kësë përma respektojnë dëtyrët, le të merë kësë dëtyrët. Shë që le të merë kësë dhe le t'i palon të anasanet. Ore si, kitë jopi shka menaj. Pak të welcome to the club.